Të bekuar, sot dua t'u kujtoj e t'u them që zëri i Zotit është gjithmonë më i fuqishëm se zëri i ligut. I ligu zgjedh njerëz që ti i vlerëson, zgjedh njerëz që ti i u dëgjon mendimet dhe pikërisht ata përdor për të ulur ty, për të hequr vetbesimin, për të hequr planin që Zoti ka për ty. Dhe dua të them sot dhe të kujtoj që Zoti ka plane vetëm të mirës për ty. Tek Jeremia 29:11 është shkruar: unë e di planin që kam për ty, thot Zoti, plani paqeje dhe jo të së keqes, për t'ju dhënë një të ardhme dhe një shpresë. Pra, dua të them sot, bëj të heshti çdo zë që ngrihet kundër vullnetit të Zotit në jetën tënde. Bëj të heshti çdo gjë që bllokon prosperitetin dhe të ardhmen tënde. Bëj të heshti çdo zë që flet për sëmundje, për shkatrim dhe për bllokim. Dhe dëgjoj zërin e Zotit. Ngriu sot dhe thuaj: unë e çvesh dhe e çfuqizoj çdo fjalë që flet kundër meje. Unë mbahem fort në vullnetin e Zotit. Ai ka më të mirën për ty. Mbau fort në Zotin dhe ti do të shkosh nga laftia në lafti. Kjo është dita jote. Mos e lër të ligun të ta vjedh, por bëj të hesht dhe dëgjoj zërin e Zotit që ka vetëm plane suksesi për ty. Ti je thirrur për të qenë i suksesshëm. Ti je thirrur për të qenë një njeri i fitoreve. Të bekoj.